falë zërin televizorit, lutëm. Po. Kush në thret? Termini jam shtine për zdyt me thira arben. E morëm me erët përgjigjen, zërën Ermine. Qere, po, thira për përgjigje. Une thira me thonë që jom vajzë e mësusit parë me njerë maskuftës dytë botërore. Respekt. Krejt familja të arsimum. Ama një pytje jabone një tonit që thiri, kush kishit pas dëshirë me qenë president. Hmm. E, thashtë përgjegji. Edi Rama, letrin kërë minister që shosh, e të vazhdon, a na presidentin e kem, kur doher, a është presidenti Kosovës, Hashim Thaci. Ke e kuptova, zërë, në falenderit shumë për telefonatën. 0, 4, 8, 7, 5, 7, 6, 7, 7, plus 3, 8, 3.